Përshëndetje miq të Telesport, jemi edhe këtë javë në emisioni Prognoze, diskutojmë për kampionatin vendas, por edhe për kampionatet e huaja. Do të flasim për 5 sfida dhe Superligës që do të luhen pikërisht ditën e shtunë pra nesër, ku padyshim ka sfida mjaft interesante, të cilat vendosin shumë për sa i përket zonës së Europës, por njëkohësisht edhe për mbijetesën. Do të flasim gjithashtu për kampionatet e huaja, do të flasim për Serie A, në fakt ushty ndeshjet e fundjavës së shkuar për shkak të një tragjedie që ndodhi në futbollin italian, por njëkohësisht do të diskutojmë edhe për kampionatet e tjera, La Ligën, Bundesligën dhe Premier Ligën. Siglën dhe rikthehemi me ftuarin tonë në studio për të diskutuar më gjerë. Jemi sërish në studio dashur miq, tashmë me kolegun Alfred Lleshi do diskutojmë për ndeshjet e javës në Super League, pra pikërisht për javën e 24 të kampionatit të shqiptar. Do ta nisim pikërisht me Partizani, luftëtari i Miserët dhe Fredin, po nisim me një ndeshje mjaft interesante, por me zhvillime të cilat kanë përfshirë kampin e kuq. Po, mund ta konsiderojmë ndoshta si ndeshjen kryesore të kësaj jave të kategorisë superiore, për vetë faktin se dyja skuadrat, si thua, kanë ndoshta të njëjtën qasje në tabelën e renditjes. Gjirokastrit janë 2 pikë më tepër. Partizani është, si thua, disa shkallë më poshtë. Është e vërtetë që në kampin e kuq ka patur zhvillime të, si thua, të konsiderueshme dhe domethënë se pas humbjes, nëse e konsiderojmë të tillë barazimin ekstremis në Durrës të javës kaluar, është shkarkuar trajneri Starova dhe si thua është graduar ndihmësi i krahut djathtë Klevis Dalipi. E kishte para ndier Dalipi në fakt. Në fakt Dalipi është vërtet që kishte deklaruar një gjë të tillë që mezi e priste, si thua, të bëj violinë e parë në stolin drejtues të Partizanit, por nga ana tjetër kemi edhe një tjetër pinjoll, do themi, të familjes kuqe, siç është Hasan Lika, që tashmë drejton me shumë sukses ekipin e luftëtarit. Pra nëse i referohemi 2 stoleve respektive drejtuese, kemi të bëjmë një lloj derbi të kuq brenda për brenda vetes. Por në fushën e lojës mendoj se do të jetë tjetër histori dhe kemi të bëjmë me skuadrën Gjirokastrit, e cila ka repartin ofensiv ndoshta më të mirë në kampionatin, që prodhon një futboll të bukur, që luan futboll cilësor dhe tërheqës për tifozët. Nga ana tjetër është Partizani që ka nevojë etike për pike. Kemi thënë edhe herë të tjera që Partizani, si thua, ka dalë nga objektivat madhor që kishte për këtë sezon, qoftë titulli kampion, qoftë Kupa e Shqipërisë. Në këtë situatë e ka detyrueshme që të kap, si thua, zonën europiane, pra deri te vendi i tretë. 3 pikët janë të shumë të nevojshme dhe domosdoshme për dyja skuadrave, dhe mendoj që do të luhet gjithçka për gjithçka, pra nuk do të bëhen ato llogaritë, si thua, taktike të trajnerëve, qoftë për dalë edhe me një pikë, ndoshta luftëtari do ishte i kënaqur me një barazim në transfer në kryeqytetese, nga ana tjetër Partizani, që duhet pranuar ka prodhuar futboll të bukur dhe lojra të mira në këtë fillim viti, duhet si thua të jap maksimumin dhe të regjistrojë një debutim pozitiv për trajnerin e ri Dalipi. Në fakt, në fazën e dytë të kampionatit, luftëtari shkaktoi një humbje dramatike pikërisht ekipit të Partizanit. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio për të komentuar rreth ndeshjes së ditës së nesme, por edhe njëkohësisht rezultatit. Historia e këtij sezoni për Partizanin do të jetë për tu harruar. Kur ka kaluar pak më shumë se gjysma e kampionatit, ekipi Demave ka ndryshuar sërish trajner. Pas Julianus erdhi Starova e pas Starovës vjen Klevis Dalipi. Për këtë të fundit ëndra u bë realitet. Java që sapo lam pas ishte me mjaft zhvillime në kampin e kuq. Barazimi 1-1 në minutën 7 të ndeshjes me Teutën solli shkarkimin e Starovës. Bobi pranoi kërkesën e klubit për dorëheqje, madje nga çdo funksion në klub. Ai gol me kokë i portierit të Teutës ndaj kolegut të tij Alban Hoxha turbulloi opak ujërat e Partizani, që tashmë është veten të dalë nga çdo objektiv sezonal. Por kjo javë ka rezervuar një tjetër ndeshje të vështirë ekipit të kuq, ku në Selman Stërmasi do të pres luftëtarin. Gjirokastritët vinë në këtë sfidë si triumfues ndaj Partizanit, madje në fazën e dytë e mundën ekipin e Demave 5-0 në shtëpi. Një ndeshje që solli dhe dorëheqjen e Starovës, por kjo nuk u pranua nga drejtuesit e klubit. Gjithsesi, tashmë në stolin e të kuqve do të jetë Klevis Dalipi, i cili padyshim do të kërkojë nga të tij një rezultat pozitiv, jo vetëm për akmarrje nga ajo humbje dramatike e fazës së dytë, por edhe për të bindur drejtuesit e klubit për besimin që i kanë dhënë. Por përballë është një luftëtar që në ndeshjet e fundit ka bërë gjithçka mirë dhe tashmë është shumë pranë zonës së Europës. Ndaj, një hap fals nuk do t'u falej. Jemi në studio dashur miq për të folur pikërisht për sfidën që do të luhet nesër, pikërisht për Partizanin dhe luftëtarin me këtë të fundit që i ka shkaktuar një nga humbjet më të mëdha sezonale e ekipit Partizanit, por jo vetëm. Si do të shkojë ndeshja nesër?
Ndoshta disfata e thellë 5-0 dhjetorit vitit kaluar në Gjirokastër, që si thua shkaktoi tronditje në kampin e Kuq. Starova dha për momentin ndërheqjen, por u rikthye sërish. Mendoj që është një shtysë shumë e madhe për demat e Kuq që si thua të bëjnë autokritik dhe të një lloj hakmarrje për atë disfatë e turshme, e cila është kontestuar fuqimisht nga tifozët, duke qenë që luhet në kryeqytet, duke pranuar edhe tifozët e Kuq që mendoj duhet jenë të pranishëm nëse si thua nuk do të vazhdojë ajo historia me kartat e identitetit me policinë. Mendoj që Partizani është më afër fitores, megjithatë mbetet për të parë se sa do të jenë si thua futbollistët në të njëjtën gjatësi vale ose në sinkron me trajnerin e ri Lleshi dhe, sa do të arrijë të si thua të superojë atë situatën jo fort të mirë nga zëvendësimi, nga shkarkimi i Starovës dhe barazimi in extremis, si thua ikja e fitores nga duart në transfertën paraardhëse në Durrës. Fakt, luftëtari ka disa ndeshje radhasi që nuk pëson humbje dhe me rezultate pozitive, por ka edhe disa probleme përveç shkurtajt, le themi bomberat e dy fazave të para, sikur janë krizë goli. Si mendoni se do zgjidhet ndeshja, do zgjidhet nga reparti mes fushës, apo do të kemi ndryshime dhe të Partizani do të shohim edhe ndoshta edhe dorën e vërtet të Lleshi dhe? Është e vërtetë e Gjirokastritit, çka ka pranuar edhe trajneri Lika, qoftë Bregu, qoftë bazi në ngërç psikologjik, por ata prodhojnë shumë, si thua, edhe raste, prodhojnë edhe asiste për shokët e skuadrës, sidomos Shkurta, i cili është kthyer një pikë referimi në sulmin në Gjirokastrit. Unë mendoj që ndeshja do të zgjidhet patjetër nga element të spikatur të dyja skuadrave. Mendoj që në këtë ndeshje parashikoj që do të zhbllokohet Abazaj, është një lojtar që ka shnuar, si thua, ndaj Partizanit. Ndërsa në kampin tjetër duhet parë se si do të rreshtohet skuadra kuqe në repartin ofensiv, sepse gjithmonë me Starovën kemi patur, si thua, dyshen Bardhi dhe Prokni, por tashmë ndoshta mund të ketë hapësirë edhe për lojtarë të tjerë, sidomos të ardhur në merkaton e dimrit. Rezultati final? Unë jam për një fitore të Partizanit. Një fitore të Partizanit, padyshim do të presim nesër orën 17 për të parë nisjen e sfidës dhe padyshim edhe fundin e saj dhe në fund edhe rezultatin final. Ndërkohë një tjetër sfidë mjaft interesante gjatë kësaj jave është pikërisht Kuksi dhe Teuta. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio. Kuksi do të luajë këtë javë kundër Teutës. Tashmë edhe pse u përfol për një largim të mundshëm nga Zeqiri Meri, ekipi verilindor do të vijojë të luajë ndeshjet brenda pikërisht në stadiumin e qytetit të Kuksit. Në dy fazat e para, blut kanë fituar të dyja ndeshjet kundër bregdetarëve. Ndaj dhe në këtë sfidë të besuarit e pakult do të kërkojnë të mbajnë ecurim pozitive që kanë pasur gjatë këtyre javëve në kampionat. Edhe pse mori një fitore jo të lehtë ndaj Lushnjës një javë më parë, sërish skuadra drejtuar nga austriaku është e favorizuar në këtë sfidë. Të paktën kështu duket në letër. Tashmë është thyer edhe makthi fushës, pasi në dy fazat e para të sezonit, ekipi verilindor ka regjistruar rezultate shumë të dobta në shtëpi. Ndërkaq Teuta është e motivuar në këtë takim edhe pse ndodhet në zonën e ftohtë të rënies nga kategoria. Goli shpëtim Moçkës në ndeshjen kundër Partizanit ka motivuar jo pak kampin dursak. Të besuarit e trajnerit Begea nuk kanë zgjidhje tjetër përveç se 3 pikëve dhe pse përballë do të kenë skuadrën kampione. Ndaj kjo sfidë pritet të jetë luftuar deri në fund, ku të dyja skuadrat do të mbrojnë mirë, e ndoshta situatat dhe episodet e caktuara pritet të vendosin rezultatin. Në ndërtimin e trajnerit pakult, ekipi verilindor tashmë ka ndryshuar filozofi loje. Ka marrë rezultate pozitive, padyshim, por tashmë ndodhet në vendin e dytë një objektiv që e mban në zonat e Europës. Do të jetë një ndeshje shumë interesante, të dyja ekipet janë të etur për pikë, qoftë Teuta që tashmë ndodhet në vendin e parafundit, por edhe Kuksi padyshim do të kërkojë ta mbajë vendin e dytë deri në fund të kampionatit. Kemi një përplasje, si thua, të dy skajeve të tabelës renditjes. Kuksianët që janë në ndjekje të Skënderbeut në vendin e dytë, ndërsa Teuta që është e parafundit, si thua, për momentin shoqëruesja Lushnjës për një kategori më poshtë. Fakti që luhet në Zeqiri Meri, pra në fushën e kampionëve në fuqi, ndoshta rikthen atë makthet e vjetra të skuadrës kuksiane, e cila në shtëpi nuk ka qenë gjithmonë rezultative ashtu siç pritej nga tifozët e vet. Duhet parë edhe si duhet të reagojë, si thua, skuadra e Kuksit në mungesë të Elis Bakajt, i cili ka qenë golashnuesi kryesor, sepse ai tashmë është larguar drejt Bielorusisë në një skuadër të re. Duke patur parasysh edhe nevojat jetike për pikë të Teutës, e cila tashmë i ka të gjitha ndeshjet finale, duke patur parasysh edhe dy rezultatet e ndeshjeve të fundit, qoftë fitoren me Kamzën, qoftë barazimin me Partizanin, pra kemi të bëjmë me një rikthim pozitiv të Dursagën në drejtimin e Gentian Begejës.
Është një sfidë patjetër e hapur, sepse dyja skuadrat, edhe pse me qasje synime të ndryshme, kërkojnë të marrin maksimumin, Kuksi për të mos u zhbilancuar nga vendi i dytë, ndërsa Teuta për të shtuar si thua shanset për mbijetesë. Pa diskutim duke u referuar edhe dy ndeshjeve të dy fazave të para ku skuadra kuksiane ka fituar, mendoj që është favorita absolute për të fituar këtë ndeshje. Një rezultat përveç se një fitore, një rezultat me gola? Mendoj që do të jetë një fitore me rezultat ngushtë e Berilindorë. Një fitore me rezultat ngushtë fakt do të thotë që do të kemi pak gola, në fakt e tha dhe kolegu Alfred Lleshi që Kuksi tashmë do të bëj, le të themi, do të vuaj mungesën ndoshta të Elis Bakaj, por sigurisht që ka një goleador si Guri i cili e ka zgjidhur në mjaft raste të vështira ekipin Berilindor. Një tjetër sfidë e cila ndoshta për nga rëndësia nuk është shumë e madhe për ekipin e Lushnjës, pasi do të udhëtoj drejt Korçës dhe padyshim që në letër është një sfidë mjaft e vështirë për udhëtuesit. Gjithsesi ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio. Skënderbeu do të ketë një sfidë luksi këtë javë. Trajneri Lirdaja dhe të besuarit e tij, pasi ka kaluar me sukses sfida të rëndësishme gjatë fillimit të fazës së tretë të kampionatit, këtë javë do të përballen me Lushnjën në vendit të fundit në kampionat. Duket pa shumë histori kjo ndeshje, pasi ekipi korçar është i pandalshëm këtë sezon, madje në ndeshjet në shtëpi është ndorruar në një vrasës unik. Skënderbeu do të kërkojë 3 pikët, madje këtë gjë mund ta bëjë edhe me rezervat për të ruajtur ekipin për ndeshjen e ardhshme, atë kundër Teutës, që gjithashtu është në pozita po aq të vështira sa Lushnja. Gjithsesi, edhe pse duket një ndeshje që do të jetë një formalitet në Korçë, trajneri Lirdaja ka kërkuar impenjim maksimal nga të tijt, pasi sipas tij kampionati nuk është mbyllur ende, edhe pse diferenca me kundërshtarët ka bërë që tashmë titulli të duket në rrugën drejt Korçës. Nga ana tjetër Lushnja luan për moral, edhe pse s'ka më asnjë objektiv. Trajneri Dritan Çuko u shpreh një javë më parë se tashmë janë arbitrat ata që po fundosin Lushnjën, duke i bërë këto deklarata pas ndeshjes me Kuksin një javë më parë. Gjithsesi përballë Skënderbeut, ekipi lagunar pritet të bëjë një tjetër ndeshje të bukur, ndonse shpresat për pikë janë pothuajse 0. Do ta ketë një sfidë mjaft të lehtë në letër ekipi i Skënderbeut. Do të luajë pikërisht përballë vendit të fundit të Lushnjës, të cilën e ka mundur në 2 fazat e para. Një sfidë le të themi formale për Skënderbeut dhe ndoshta Ilir Daja ka mundësi të provojë edhe lojtarë të tjerë që i mban në stol. Edhe në këtë përballje janë, si thua, përplasën 2 skajet ekstreme të tabelës renditjes. Skënderbeu kryesues luan në fushën e tij, vjen pas një fitore bindse dhe të bollshëm, si thua, ndaj Laçit, ndërsa nga ana tjetër Lushnja është tërësisht e dorëzuar, tashmë në një kategori më poshtë. Është e vërtetë që trajneri Daja mund të japë, si thua, minuta më tepër atyre lojtarëve që nuk kanë patur aktivizimin e dëshiruar. Megjithatë ai ka thënë që unë do jem, si thua, i prirur të vazhdoj me të njëjtën skuadër për të mbajtur ritmin, për të mbajtur pozicionin qoftë të lojtarëve titullar, por edhe të harmoninë mes reparteve të skuadrës. Mendoj që e parë në tërësi në gjitha aspektet është një, si thua, një ndeshje sa për të kaluar radhën e skuadrës Skënderbeut, e cila do të marrë 3 pikët e radhës dhe vetëm do të rikonfirmohet jo vetëm krye të vendit, por edhe skuadra favorite për titull, absolut. Në fakt një javë më parë ndaj Kuksit Lushnja ka bërë një ndeshje të madhe, pati disa kontestime për sa i përket arbitrimit, trajneri i lagunarëve në fakt tha që po na dëmtojnë arbitrat ose e kanë më të lehtë në fakt tashmë për të dëmtuar Lushnjën. Mendoni se kjo Lushnjë ndoshta edhe pse ka humbur gjithë objektivat se është duke zbritur nga kategoria, mendoni se mund të prish punë ekipeve të mëdha? Duhet përshëndetur Lushnja se paktën deri në këtë moment po luan ndershëm, si thua, nuk është bërë tabel qitje nëse shprehemi kështu metaforikisht për kundërshtar që nuk e ka prishur kampionatin. Megjithatë duhet njohur edhe potenciali i skuadrës lushnjare, se sa mundësi ka. Ajo vërtet ka 2 sulmues, qoftë Canka, qoftë Sefa, që mund t'i kishte Zilith, po të themi edhe gjitha skuadrat e tjera. Por grupi aktual është një grup që kërkon të rikonfirmohet, patjetër do të kërkoj të tregoj veten në këtë javë të mbetur të kampionatit për të, si thua, për të rifituar një vend te skuadra lagunare, tashmë për kategorinë e parë, sepse superiore mendoj që është një mision i mbyllur. Një mision i mbyllur, në fakt një ndeshje në letër është një formalitet për ekipin korçar dhe pritet padyshim që të marrë edhe një fitore të radhës duke ruajtur ecurinë pozitive në kampionat. Ndërkohë, një tjetër sfidë mjaft interesante është midis Kamzës dhe Vllaznisë. Ndjekim fillimisht kronikën dhe rikthehemi në studio.
Kamza doli pa pikë nga stadiumi i Gjirokastrës një javë më parë. Ndërkohë në këtë javë në shtëpi ekipi Kamzali do të presë ekipin e Vllaznisë. Shkodranët vinë në këtë transfer të motivuar pasi fituan një ndeshje të madhe kundër Flamurtarit një javë më parë në Loro Boriçi. Dhe edhe në këtë sfidë ekipi i Gjokës do të kërkojë një tjetër rezultat pozitiv për të mbajtur larg Teutën që ndodhet në vendin e parafundit tashmë me 3 pikë diferencë. Dy përballet e para mes Vllaznisë dhe Kamzës kanë përfunduar me nga një fitore për secilin ekip. Kamza ka fituar në shtëpi në fazën e parë kundër Vllaznisë me rezultatin 1-0, ndërsa Vllaznia gjithashtu ka fituar në shtëpi kundër Kamzës me rezultatin 3-2. Vllaznia duket se ka rigjetur formën e mirë të disa lojtarëve përfshi këtu Vucaj dhe Sukaj, dy pikat kyçet e këtij ekipi që bën diferencën me golat e tyre kundër Flamurtarit. Gjithsesi ndaj Kamzës asnjëherë nuk ka qenë një ndeshje lehtë, ndaj trajneri Gjoka do të ketë përballë një ekip që edhe pse ka pasur çadime në javët e fundit, në ndeshjet në shtëpi do të kërkojë të paktën të marrë rezultate pozitive. Ndaj Vllaznia mund të jetë një pikë these. Do të jetë një sfidë mjaft interesante padyshim edhe kjo mes Kamzës dhe Vllaznisë. Të dyja ekipet kanë nevojë të etshme për pikë, secila për t'u larguar sa më shumë zonës së ftohtë të rëndjes nga kategoria. Një përballje që pritet të jetë shumë e luftuar, të dyja ekipet, Kamza vjen nga një humbje ndërsa Vllaznia nga një fitore e madhe si ajo e një javë më parë ndaj Flamurtarit. Unë parashikoj një ndeshje shumë të luftuar, ndoshta edhe dramatike në fushën e Kamzës, për vetë faktin që skuadra Kamzalia ka të nevojshme patjetër për të bërë, si thua, atë kthesën pas disa rezultateve jo shumë pozitive, kanë parasysh qoftë humbjen me Teutën, por edhe humbjen me luftëtarin. Vetë fakti që është zhvilluar një mbledhje të debutuesit superiore, është qoftë presidenti Qarri, qoftë kryebashkiaku Mziu, si thua, kanë zhvilluar me lojtarët një mbledhje në mesjavë, tregon që situata nuk është aq pozitive në kampin e Kamzës. Në ana tjetër, Vllaznia është në momentin ndoshta e vet më të mirë, sepse vjen pas një fitore bindse dhe shumë domethënëse ndaj një rivali shumë potent për Skënderbeun kryesuesi që ishte ndaj Flamurtarit. Në këtë kuptim mendoj që ana psikologjike e kuqebluve të Shkodrës do jetë më pozitive. Gjithsesi duhet të patur parasysh që skuadra e Kamzës në shtëpi gjithmonë ka qenë një kockë fortë, por mendoj që në këtë ndeshje do të ndesh në shumë vështirësi sepse shkodranët duken maksimalisht të karikuar për të marrë ndoshta edhe një barazim që do ishte rezultat pozitiv për ta, për të situash për të siguruar edhe tjera pikë mbi jetese në luftën shumë të etshme për mendimin tim që ka me skuadrën e Teutës. Pra unë duke parë në tërësi mendoj që kjo ndeshje mund të shkojë drejt barazimit. Drejt barazimit, në fakt janë dy ekipe të cilat këtë vit kam pasur një sezon krejt kundër, pra me njëra tjetrën. Kamza debutuese ka bërë një sezon mjaft mirë deri tani, pavarësisht se është një ekip, le të themi, modest. Nga ana tjetër Vllaznia, një emër i madh i historisë së futbollit shqiptar, ka pasur shumë oscilacione dhe rrezikon ende të bjerë nga kategoria. Gjithsesi do të presim pikërisht në nesër të shohim se si do të ndahen këto dy ekipe mes tyre. Takimi i fundit në fakt që do të diskutojmë për sot dhe pikërisht mbyll edhe javën e 24 Superligës së Shpirtit, Laçi dhe Flamurtari. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio. Një tjetër sfidë e bukur do të jetë këtë javë. Laçi që u mund nga Skënderbeu 4-0 një javë më parë do të pres Flamurtarin që u mund nga Vllaznia 3-0. Të dyja skuadrat, edhe pse kanë bërë një sezon të mirë deri tani, në javën e 23 të Superligës shfaqen shumë probleme. Flamurtari dhëtoi drejt Shkodrës me shumë mungesa, të cilat padyshim ndikuan në rezultatin përfundimtar, por fakti është se ekipi vlonjat ka bërë një nga ndeshjet më të dobta sezonale, edhe pse pretendon të arrijë zonën e Europës. Por tashmë duket i kërcënuar pasi luftëtari është afruar ndjeshëm, po ashtu edhe Laçi është shumë pranë. Kuksi duket më i favorizuar në këtë moment, duke shpresuar në një ndalesë të radhës të vlonjatëve, me qëllim thellimin e diferencës me Flamurtarin. Gjithsesi, në Laç trajneri shpëtimduro edhe pse do të ketë përballë një teknik vlonjat si Gentian Mezani, nuk do tolerojë më të njëjtat gabime që u bën në Shkodër. Ndërkohë tekniku Mezani nga ana tjetër s'mund të pranojë një tjetër humbje si me Skënderbeun, ndaj përballja këtyre dy skuadrave mund të cilësohet edhe si kryendeshja e kësaj jave. Kurbinasit kanë marrë 4 pikë nga dy përballjet e parë me Flamurtarin, ndaj duket që edhe në këtë ndeshje do të kërkojnë të ruajnë këtë rezultat. Kanë marrë të dy këto ekipe pikërisht pra Laçi dhe Flamurtari humbje dramatike në javën e 23 të Superligës. Do të përballen mes tyre. Në fakt ja ka dalë disi Laçi që në dy fazat e para të kampionatit të marrë, le të themi, më shumë pikë se sa Flamurtari në përballje direkte mes tyre.
Do t'jetë një sfidë interesante, një sfidë ku padyshim Shpëtim Dura do të kërkojë të lërë pas ato humbje të thellë nga të njavën parë nga Vllaznia. Është ashtu siç thatë ju, pra unë mendoj që është një sfidë të dëshpëruarisht në një moment jo shumë pozitiv të sezonit për të dyja skuadrat, qoftë për skuadrën e Gentian Mezanit, një trajner vlonjat pra në stolin e Kurbinase, qoftë për Kuqezin të Vlorës me Shpëtim Durrën në krye, të cilët vinë pas një disfate pa lënë edhe fare gjurmë, si thua, në Shkodër. Skuadrat janë me qasje nga kreu, pra Flamurtari në vendin e 3, ndërsa skuadra e Lleshit në vendin e 5. Të dyja kanë aspirata për të shkuar në zonën evropiane. Lleshi mendoj që do të kërkoj të shfrytëzoj, si thua, faktorin fush, edhe pse në këtë kampionat efekti tifoz në stadiumin e Kurbinasve, si thua, është gati i pandjeshëm sepse numri tifozëve është i pak. Skuadrat janë me përbërje mjaft, si thua, cilësore lojtarësh. Flamurtari kthehen disa të dëmtuar që ishin mungesa të rëndësishme në transfertën me kuqe blut, ndërsa tek skuadra e Lleshit rikthehet, si thua, Reginaldo Sulmusi kryesor që ka shënuar edhe disa gola me peshë. Do të jetë patjetër një ballafaqim i hapur, mendoj të dyja skuadrat do të luftojnë dhe do të luajnë për të shënuar, si thua, dhe për të fituar. Mbetet për të parë ai fillimi i lojës, ai ngërçi më kryesor që ka hetuar, si thua, trajneri Mezanit tek skuadra e Lleshit, ku ndeshkohet dhe, si thua, e nis pothuajse ndeshjen në dizavantazh në disa raste. Duke patur parasysh edhe terrenin që është mjaft i mirë në fushën e Lleshit, të dyja skuadrat do jenë në kushte optimale për të prodhuar atë futbollin që realisht luajnë ato, një futboll të bukur me çarkullim topi, me pasime të dendura. Mendoj që është një sfidë që mund të shkojë edhe drejt barazimit, duke patur parasysh që Flamurtari e ka të nevojshme qoftë edhe për anën psikologjike për të mos vijuar me një humbje tjetër pas asaj në Shkodër. Faktikisht ekipi, le të themi, ndoshta nga më të mirët e kampionatit për momentin për sa i përket golavarazhit, ka shnuar pak, por njëkohësisht ka psuar pak, pra ka pasur një mbrojtje hermetike dhe disfatë më të madhe pati pikërisht ndaj Vllaznisë javën e kaluar, por si mendon se do zgjidhet pikërisht çështja e mesfushës dhe sulmit dhe a mund të jenë këto decisive për sa i përket takimit të nesër? Mbetet për të parë çështja e portës tek Flamurtari, sepse ndeshjen në Shkodër kishim një portier të ri, nuk ishte portieri Nukovic, i konfirmuar tashmë në kuadratin Kuqezi. Megjithatë, duke patur parasysh, si thua, elementet qoftë në planin individual, por edhe grupor, mendoj që Flamurtari qëndron më lart. Këtë e ka treguar edhe me rezultatet dhe me ndeshjet e zhvilluara deri më tani. Gjithsesi, skuadra Kurbinase mat vrullin e saj rinor me disa elementë, si thua, që kanë spikatur deri tashmë, do mundohet që të balancojë atë, si thua, lojën që mund të zhvillohet në stadiumin e Lleshit dhe do të kërkojë patjetër me anë të një kundërsulmi që zakonisht e aplikon trajneri Mezani, duke patur parasysh që edhe skuadra trajneri Shpëtim Dura është një taktician mjaft i mirë, si thua, dhe e vendos skuadrën mjaft mirë në fushë. Ju jeni për? Unë jam për një barazim me të ndeshje. Faktë të dhënat e këtyre dy skuadrave për këtë sfidë, faktë të çojnë të mendosh se do të jetë një sfidë e ekuilibruar dhe mund të shkojë drejt barazimit, pavarësisht se mund të jenë ndoshta dhe episode të veçanta ato të cilat mund të zgjidhin dhe të vendosin pikërisht këtë sfidë. Kemi mbyllur pikërisht diskutimin për 5 ndeshjet e kategorisë superiore në kampionatin shqiptar. Kryeson Skënderbeu Superligën në 23 javë me 53 pikë, Kuksi e ndjek me 39 të Flamurtarit, 36 të Luftëtarit, 34, Lleshi 33, Partizani në vendin e 6 me 32, 32 është edhe Kamza në vendin e 7, Vllaznia me 25, Teuta 22 dhe Lushnja e mbyll tabelën e renditjes pikërisht me 10 pikë. Janë sfida të cilat do të luajnë pikërisht ditën e nesërme pra të shtunën. Ndërkohë, shkojmë në publicitet dhe rikthehemi pas publicitetit për të diskutuar rreth kampionateve të huaja. Ain't no stopping it. Let the games begin.